Mirëmbrëma shikues të emisionit Uniko. Jemi sërish së bashku si çdo të hënë në mbrëmje në orë 21 në televizionin Klan Plus. Do trajtojmë sonte një histori të një viti më parë, por që është dhe aktuale për shkak zhvillimeve të fundit. Me 9 prill të vitit 2019, në brendësi të aeroportit të Rinasit, ndodhi një nga grabitjet më spektakulare të parave të disa bankave të nivelit 2, që do transportoheshin me avion drejt Vienës. Në grabitje, mbeti i vrarë një prej organizatorëve dhe pjesëmarrësve kryesor, Admir Murataj, ndërsa bashkëpunëtorët e tij të tjerë dhe grabitësit që morën pjesë në këtë ngjarje, arritën të largoheshin duke marrë me vete rreth 6.2 milion euro. Por 11 muaj më vonë, e më konkretisht të njëjtën e kaluar me datën 19 mars, dy nga të dyshuarit e tjerë kryesor si organizator dhe si pjesëmarrës në grabitje u arrestuan në një apartament në Bregdet, në zonën e Qerretit në Kavaj. I ftuar me mua në studio, dhe më saktësisht dy të ftuar kemi, për të raportuar për detajet dhe zhvillimet kryesore të këtij mega operacioni të cilësuar kështu nga policia, janë kolegu i kronikës Gjevahir Xhabina nga Euronews Albania. Gjevi, faleminderit që erdhe. Faleminderit dhe Arsen Rusta nga Report Televizion, i cili do na ndjek nga një studio tjetër paralele në respekt dhe të rregullave të vendosura nga AMA. Por para se të nisë me kolegët, fillimisht ju ftoj të ndjekim momentet e arrestimit të vëllezërve Çala në Qerret. Në njoftimin zyrtar, policia bëri me dije se vëllezërve Klement dhe Eldi Çala kishte arritur t'u sekuestronte armë, automjete dhe një sasi të konsiderueshme parash. Por çfarë konkretisht arriti policia t'u kapte vëllezërve Çala në banesë dhe në automjete? Operacioni policor u zhvillua në kushtet e larta sigurie dhe konspiracioni, duke u finalizuar në Qerret të Kavajës me vënje në pranga të dy vëllezërve që sipas policisë janë pjesëtarët e fundit të një grupi të rrezikshëm kriminal në fushën e vjedhjeve me armë dhe dhunë konkretisht. Klement Çala, 32 vjeç, dhe Eldi Çala, 35 vjeç, lindur dhe banues në Elbasan, të cilët ishin shpallur në kërkim ndërkombëtar si autor të dyshuar të ngjarjes së ndodhur më datë 9/4/2019 në aeroportin e Rinasit, ku janë grabitur vlerat monetare të disa bankave të nivelit të dytë dhe për këtë, gjykata e shkallës së parë për krime të rënda kishte vendosur masën e sigurisë arrest me burg pa afat. Në momentet e kapjes, autorëve ju sekuestruan tre armë zjarri të llojit pistolet. T3
3 automjete tip Audi A4, A6, A8, 2 motor BMW 1200 GS, një biçiklet, si dhe një sasi e konsiderueshme vlerash monetare, konkretisht 133.960 euro. Për arrestimin e vëllezërve Klement dhe Eldi Çala, reagoi dhe kryeministri i vendit Edi Rama. Le të ndjekim çfarë ka thënë ai. Kryeministri Edi Rama ka përgëzuar policinë për operacionin e fundit ku u kapën dy të fundit e dyshuar si të përfshirë në grabitjen e 9 prillit në Rinës. Me anë të një postimi në Facebook, Rama u shpreh se dje policia e shtetit u hodhi prangat organizatorëve të grabitjes së aeroportit të Rinasit qershorin e shkuar dhe u konfiskoi 130.000 euro si dhe 3 armë zjarri. Respekt për uniformat blu që krahas kontributit të jashtëzakonshëm në frontin e luftës me armikun e padukshëm, vijojnë betejën me lumin e kësaj dynjaje. Deri në këto momente, zyrtarisht të akuzuar si të përfshirë në grabitje janë 11 persona, me styre Admir Murataj që mbeti i vrarë në ndjekjen që policia i bëri grupit me njëherë pas grabitjes, si dhe Hasan Kanaçi, punojës në aeroportin e Rinasit, i cili u arrestua me dyshimet se kishte ndihmuar grabitësit me informacione dhe që u lirua pak kohë më parë për mungesë provash. Në burg, aktualisht për grabitje janë Alkon Bengasi, i arrestuar dhe i penduar i drejtësisë, Oltion Veseli, Ragip Hajdini, ose i njohur ndryshe me nofkën Daja, i cili u arrestua në zonën e Golemit dhe dyshohet si i përfshirë dhe në grabitjet e tjera, atë të Qafkasharit dhe në grabitjen në brendësi të aeroportit të Rinasit, ku ka marrë pjesë dhe shtetasi Alex Pepa nga Elbasani. I arrestuar tjetër është Renaldo Sula, Elton Pikli, Saimir Çela. Ndërkohë në kërkim vjojnë të mbeten Talo Çela dhe Alex Pepa. Janë dy personazhe të fundit si pas informacioneve nga prokuroria, të cilët janë ende në arrati dhe po punohet për kapjen e tyre. Por për para se të diskutoj me dy kolegët e kronikës rreth këti operacioni, juftojmë të ndiqni një material nga Qerreti. Ne, si emision Uniko, udhëtuam drejt fshatit Bregdetar të Kavajës për të kuptuar më shumë rreth operacionit ku angazhuan sipas policisë 300 forca policore, pothuajse të gjitha njësive të specializuara të uniformave blu, që nga Departamenti i Policisë Kriminale, forca e posaçme operacionale në Policinë e Shtetit, njësia speciale Fast Albania, Renea dhe Drejtoritë Vendore të Policisë, Tiranë, Durrës, Elbasan dhe komisariati i policisë Kavaj. Prej disa ditësh, vëllezërit Çala banonin në Qerret. Çfarë komunikimesh kishin me banorët e tjerë të kompleksit të pallateve në atë zonë? Me kë jetonin tjetër në apartament? Ku dilnin dhe kë takonin? Të gjitha këtyre pyetjeve jemi munduar t'ju japim përgjigje nëpërmjet këtij materiali në vijim, ku përfshihen dhe intervista me dëshmitar okular. Klement dhe Eldi Çala ishin zhvendosur në një apartament në katin e 5 të këtij pallati në zonën e Qerretit. Sipas banorëve të zonës, ata kishin ardhur në këtë apartament që prej datës 12 mars së bashku me bashkëshortet dhe fëmijët. Apartamenti i pozicionuar me pamje nga deti momentalisht nuk dihet se në pronësi të kujt është, por sipas të dhënave ishte marrë me qira nga vëllezrit Çala. Jemi në ambjendet e jashme të pallatit ku janë strehuar të pak të ndjenjën tonë për pak ditë dy vëllezrit Çala, të cilët kanë qënë prej shumë kohësh shumë të kërkuar nga autoritetet lizbatuese si të dyshuar të përfshirë në grabitjet e Rinasit, në grabitjet e Qafkasharit dhe në grabitjet brënda aeroportit të Rinasit. Banorët të cilët janë të pakët në këtë zonë, na tregojnë sa ata dilin her pas herë në këtë shëtitore,
ku unë po raportoj aktualisht dhe luani me fëmijët e tyre. Por një gjë që bënte përshtypje në kontaktin e afërt me ta ishte fakti se sa herë i afrohej dikush pranë këtyre personave, ata ultin kokën për të mos u identifikuar. Klement Çala kishte rritur mjekrën dhe kishte rritur flokët për të ndryshuar aparencën e jashtme. Me sa duket, informacione të ardhura në rrugë operative kanë zbuluar dy vëllezërin Çala. Gjithashtu dhe fakti që ata po mbanin dhe po jetonin me dy bashkëshortet dhe me fëmijët e tyre, me sa duket ka qenë një aspekt i cili i ka dekonspiruar. Atyre janë gjetur 120.000 euro, pistolet, dy automjetet dhe dy motorat. Ajo që mbetet ende pas buluar dhe pa identifikuar janë ku ndodhen dëshuma tjetër e parave të grabitur nga ana këtyre personave. Në kërkim tashmë mbetet vetëm njëri prej tyre, është Talo Çela, i cili sipas të dhënave nga Prokuroria Krimeve të Rënda në atë kohë ishte edhe ai një prej personave të përfshirë në grabitjen e fundit brenda aeroportit të Rinës. Apartamentit me qirat familjes Çala tregon për emisionin Uniko, gjithçka ndodhi mëngjesin e sejntes, si dhe kontaktet me dy të shumë kërkuarit. Çfarë mund të na përshkruani për mëngjesin e sejntes kur erdhi policia? Kur policia erdhi në orën 4:00, dorë kitë të ndem, erdhi toj. A ka ndonjë policia shtetës? Ishte jo. Në atë moment kur ja ka bie para, e kam hapër dhejër, kam parë... Ju jetoni në katën e? Katërës. Po? Po. Dhe jam në shafir për moment, kam parë kajrë për një, për vizit, edhe është ka po së mund zgojë në virusit, këta për pak ma gjasë sa shtë duhet, e më fejtë. Po, që farë ndodhit? Në atë moment kërë ndjehu në zhurë në gruaj e bërshon e juaj? Pa shkohë të jam, në atë moment e bore për një, po, po është dhe zhurë i ran dhejërës? I ran dhejërës, me zhja dhejërës, edhe zhjës, në që në makinë edhe zhjët në njërë. E ka për dhejërë, e ka marrë për safari, ka parë para hyrjes, po ishtë të vehëm, armatosur. Dhe në atë moment s'kam isi të rrëmë e zhjëtë. Po tani, hyrja palatit dhe shkjo këtu liberisht, e jo? Se biznis zakonisht ma shënësorë, në kështalë? Zakonisht ma shënësorë. E lutaj. Qëpar ndodhi? Pastaj, qëpar vizna policia? Policia kërkun dokumentet tona zyrtare. Po. Në atë moment kur deshëm të marrëm dokumentet zyrtare, kur ja pati jam gjerë dhjerë se ishte edhe panik. Ja mbudhët në panik e si? Nuk ka panika, po. Po. Unë e mora dokumentin në dhe më qëtës, do në gaj ashtë, e të rëpër tek i bërë dhjerë, të policia, mos kryfin nga policia. Edhe, njerëse, ne një gjithë i mu, edhe dokumentin, prapë kanë të sëndim në regull, vëjtë qëtë, i me policia. Qëfar ndodhi më pas? Mas pas këna ndes nga një gjusë morë që një dhe pali vizë fare, so, nga parfuar e tonë. Ju kërkuma që mos të vizë? Mos të vizë fare, ne të kam, nuk e di se që ka të rrë në artë, besoj që ka të bëha arsti që ka të rrë në tu, ne kemë ndaj qekë, nësa di se nga policia s'ke pas më fake, kërë ka pas me policia e regullë. Po, janë arrestuar dy persona, një dy persona të për të rrezikshë si pas policisë dhe të shpallën kërkim edhe shumë kërkuar për të dyshuar si grabitës të parave në aeroportin e Rinës. Në ato momente nuk kam ditë çfarë persona janë atë, si se kam njohur ata persona. Kam dëgjuar për rast, por si kam njohur, tham drejtë. Po i keni kontaktuar rrugëve, i keni parë? Jo, kam kontaktuar, kam kontaktuar këto pas se me përfshirë të fare se si kam njohur. Nuk flisnim, nuk komunikojmë? Nuk kemi folur, as kemi komunikojmë, as gjë. Ata ishim me familjen apo vetëm? Po, ishim me familjen, me fëmijë kemi mendova se janë familje serioze, familje turse, kam bërë ku faktik dyshim s'ka pasur ta. Fare asgjë. Po për ushqime këto dilin vetë të kanë bërë zakonisht vetë, nuk e di. Kam vërejtë nga gjë që kanë marrë, kanë marrë ushqime me kalamaj me fëmijë. Bile lloj kur fakt dyshim fare. Nuk kena pasur. Nuk kishin asnjë dyshim. Ja, ja, si sa zonë, gjallë në rregull, shumë rregull atë. Me makinën? Ishim me makinë, po makina zakonisht. Makina normale, nuk ka nukur asë në mendje, s'kisha të shu se janë njëzë të matë kërkuar në Shqipëri që jetojnë prindin mund. Asë gjë dëshim të asë një levize, kur ka në ardhur? I keni informacion kur ka në ardhur? Në sa dhe jonë parafërsisht nga 13-12, se kam të sakë. Marsi?
Këtë mojë, po, ka të fëzit para, së më do kjo rast. Pra, nuk është se jetonin prej kohës, prej muajsh. Ja, nga fërë marë, se janë pësë ka që e fora, këtu. Nga një, ashtu ka dhe se, pra fërësime. E pat momentin kër i shëqëroj policia, kër i zbriti të poshtë? Jo, unë se kam pa momentin kër ta shëqëroj policia. Në tim, tu e pat rezistenca atyre? Në tu me sa di unë jo. Nuk ka pat rezistencë. Po nga familjarë, pati dhe të më përtit në ullërit me që pati përtit? Jo, pas të dëgjuar fare, veç policia kam dëgjuar, veç që fëllëshim me funk. Me radio? Me radio, se rezistën nga në tyre, së përse të s'ka pasu fare. Dhe pas taj ka në, dhe të temi pam, në pamë që të mikit si jelon policia, dhe këtu është pjesë e garajsit, pjesë e poshtu? Këtu është pjesë e poshtu, me e ashesuaj që garajsit, po. Lien makina? Po, lien makina. Makina të cikët pasu, po e kanë pasu për në parkin të jashtë. Të parkin të jashtë, nuk i keni për. Ja, ja. U tha që kështë dhe dy motora. Motora s'ka u rejtë. Nuk kam pa për rejtë. Në falenderoj për intervjisin që nga dhe shpjegimet e nevojshme nga... Dhe policia më pas në vëri kontrol se kjo u atë... Policia u bërë një loj bastisë të drogën. Te ju? Po ishe shumë sjelësim, të thamë drejtë. Ka qenë shumë sjelësim e një policia. Dhe ne kërkuj fali për kështë qëtësim. Dhe Në falendore e atyre që ishe shumë sesim dhe neve, nuk ka nuk më pas... Ja, është për të vlerësuar, për fakt. Vetëm ju jetoni të palat momentalisht? Për moment vetëm ne. Ju dhe familjela? Dhe ishe nga familjela, po. Por, si pas banorve, pjestarët e familjes Çala në ambjendit e jashtme, rral flisnin Shqip pasi kryesisht flisnin Greqisht. Ndodhin e një qeret, pikërish në palatin ku në ty vëllëneze që shumë të vërkuar në hanë e policis, u kabën në mëngjesin e tejtë të tejtës. Ata e tonë të kabën në pesë, për ti palatin, të në që vërë të tërë, pjesën në apartamente ku u shkala e tonë. Të shkjohë të tjera, e apartamente të kabën të pesë, të kabën të fundit, ku vëllëneze që anë e tonë. Si pasë, informacionë në të kërcinarë rreth datës 12 apo 13 bashkë me familjarët e tyre. Pas këti materialit përgatitur në Qerret, ku jetonin prej disa ditër, së paktën si pas banorëve të zonës dy vlezrit Çala, së bashku me familjarët e tjerë. Rikthehemi në studio për të diskutuar për detajet tjera. Fillimisht me kolegun Xhabina dhe më pas me kolegun Rusta. Xhevi, çfarë mund të themi për këtë operacion? Atëherë mund të themi që banda e cila ishte aktive prej 6 vitesh, sidomos në grabitjet e lekëve të bankave të nivelit 2, them që është shkatruar duke arrestuar dy vëllezërit Çala. Pasi mendoj paktën sipas edhe hetimit të prokurisë, këta janë dy personat kryesor organizator dy personat kryesor të grabitjeve të ndodhura në pistën e Rinasit të fundit në 2019, por edhe të dy grabitjeve të tjera në rrugën që të çojmë për në aeroport. Ajo që mund të themi për këtë operacion policisë është që duhet përshëndetur, është një aksion i cili vjen edhe në një moment vështirë pasi policia është angazhuar edhe në ngjarje të tjera siç është edhe prekja e vendit nga COVID-19-a dhe plani i masave. Dhe plani i masave sigurisht, por detajet të tjera që vijnë nga kjo histori kanë të bëjnë me kryesisht të pak si u arrit të kapeshin këta persona. Ishte informacion policor, u dekonspiruan për shkak të bashkëshorteve që kishin marrë dhe jetonin me ta bashkë me fëmijët. Çfarë ndodhi? Të paktën sipas burimeve nga policia kryesisht është që ishte rënë në gjurmët e këtyre personave. Sigurisht që nga informacioni që ishte marrë, sigurisht që nga grabitja, por edhe deri në ditët e sotme është që këta persona kishin lëvizur kryesisht në Shqipëri. Kishte informacioni që ishin të vendosur diku në Gramsh për shkak të edhe të lidhjeve. Në Gramsh. Për shkak të edhe të lidhjeve që dy vëllezër Çala kanë në atë zonë. Sigurisht që informacionet e tjera të policisë nuk kanë munguar për zhvendosjen e këtyre personave her pas here, pasi thuajse gjithë strukturat ishin vendosura në terren për kapjen e këtyre personave. Po ata lëviznin lirshëm që rreth. Sigurisht. Ishin persona të cilët
si që shikon, kam ndryshuar pak pjesën e fizionomisë jashtme, kam rritur flokët, mjekra. Sigurisht që lëviznin lirshëm, por nuk mund themi që gjithë qytetarët mund të jepnin informacion për këta persona, pasi nuk është që ishin të rraur me fytyrat apo edhe për poshtë kësaj që kanë ndryshuar edhe fizionomi, mjekër, flokë më të gjatë, por edhe mënyra e tyre të jetuarit. Ata ishin familjar të rregullt me ishin të vendosur bashkë me familjen e tyre në atë zonë, sigurisht që këto janë detajet të cilat bëjnë që mos biesh në sy. Por sigurisht që ja dhe Eldi Çala, i cili nuk njihet fare nga fotoja të cilën e ka në sistemin Teams. Mendoj unë që s'njihet, se flokë më të gjata, mjegër më të rritur. Po, të dy kanë dalë krenar nga pjesa e bodrumit dhe garajdheve të këti palati nuk lëtë. Kam përshtypjen që nuk kanë pasur dhe nga t'jam bajnë, pasi ka qenë një operacion ku kanë marrë pjesë 300 forca policie, kështu që mendoj që e kishin të pamundur për të rezistuar apo edhe për të bërë rezistencë në forma ndryshme. Për më tepër që kanë qenë me familjarët e tyre, fëmijët edhe gratë, kështu që e kanë pasur pamundur, mendoj unë që të kishin. Po si u arritën të kapesh? Me informacion policor, çfarë kush i tradhtoi vëllezrit Çala që arritën të kapeshin? Janë njerëzit paktën Klement Çala, një nga më të kërkuarit. Më ka qenë i kërkuar në Greqi, ka qenë një nga më të kërkuarit që nga viti 2015 në Shqipëri, që nga grabitja e parë e Qafkasharit kur filluan të përmendeshin, le të themi, emrat e parë. Çfarë ndodh? Po, ndoshta pa kujdesi e tyre mund të themi, dikush mund të ketë folën në telefon, ka një përgjim nga prokuroria, por mendoj edhe lëvizja e tyre, por edhe lëvizja e tyre në zonën e Qerretit, pasi të paktën nga informacionet që vijnë nga policia, nga terreni, janë parë që her pas herë bënin edhe daljet e tyre, jo të shpeshta sigurisht, por sigurisht që dilnin për të bërë edhe nevoja, për të kryer nevojat e tyre, kryesisht blerjen e ushqimeve, blerjen e gjërave të tjera që duhet. Kjo u konfirmua edhe nga banorët e zonës që thanë i shihni me çanta ushqimore. Edhe të paktën një informacion policor është që njëri nga dy vëllezër nuk mund ta ndajë tani, është parë në një furrë buke duke bler buke dhe këtë arsye është njoftuar edhe policia me çka kam informacion, sigurisht që është në fazë verifikimi, por të paktën ky informacion është që na vjen nga grupi hetimor. Po duhet të thënë që vëllezër Çala kanë qenë në pamundësi veprimi pasi pjesa më e madhe, le të themi, e bandës tyre tashmë është arrestuar dhe nuk kanë pasur mundësi që të lëvizin lirshëm. Kujtoj që ishin shumë aktiv në Kosovë, mendoj që personi i tyre kryesor në Kosovë është i arrestuar, Ragi Bajdini, kështu që ata ishin të detyruar të vendoseshin në Shqipëri dhe të lëviznin her pas here, kryesisht në Shqipërinë e Mesme. Vetëm në atë territor. Vetëm në atë territor për shkak se kishin pamundur, pasi policia e thashë ishte në terren në zonat e tyre kryesore. Në Gramsh ka qëndruar për disa kohë me ç informacion kam, pasi kishte informacione që Eldi Çala dhe Klement Çala kishin familjarë të tyre në këtë zonë dhe mendohet që mund të jenë fshehur në këtë zonë, por edhe të kenë fshehur parat atje, pasi duhet thënë që janë kap vetëm 130.000 euro. Të doja thojë. Nga gjithë shuma totale nuk është kap asgjë tjetër. Janë lekë të grabitjes së fundit këto apo janë lekë ose parat të grabitjeve të mëparshme? Nga eksperjenca e grabitjeve të tjera që ky grup ka kryer, është që parat nuk janë gjetur, ose është gjetur një shifër mjaft e vogël në raport me atë që është grabitur. Edhe në këtë rast nuk ishte si ndodhte ndryshe, pasi parat, këta dy persona i kanë fshehur, pasi këta janë dy persona që tashmë mund të kenë parat, Klement dhe Eldi Çala, sigurisht edhe pjesa tjetër e grupit, por pjesa më e madhe mund të jetë këta dy persona. Ka dyshime që mund të jetë fshehur, e thash, në zonën e Gramshit. A janë këto para të grabitjes fundit apo është ende herët për ta konfirmuar? Nuk mund ta konfirmojmë këtë pjesë, por sigurisht që janë pjesë e parave të grabitura nga ky grup i strukturuar kriminal. Nuk mund ta them që nëse janë të kësaj grabitjeve të grabitjes së fundit të 2019-s, pasi shifra duke mbledhur edhe dy grabitjet e tjera, tre grabitjet e tjera, pasi këta persona dyshohen edhe për grabitjen tek stacioni i trenit, çka i bën në total 4 grabitje që janë diku tek 12 ose 13 milion euro. Është një shifër mjaft e madhe në raport me atë që është gjetur. Mund të them që është gjetur vetëm në raport me 4 grabitje mund të jetë gjetur vetëm 200 ose 300 mijë euro. Do të pyes pak pastaj për hetimin pasuror, por të kalojmë tek kolegu Rusta nga një ambient tjetër të detyruar për të qenë në këto kushte edhe për shkak të masave të marra
si pasojë COVID-19. Arsen, po dakord. Broma dhe faleminderit që je me mua në emisionin Unico. Çfarë mund të themi për këtë operacion dhe çfarë kanë deklaruar në momentet e para të shoqërimit në policinë e kryeqytetit dy vëllezërit Çala? Ju keni ndjekur në ambientet e jashtme të policisë së kryeqytetit momentin kur vëllezërit Çala janë shoqëruar drejt drejtorisë policisë Tiranës me dy me tre automjetet e tyre, A4, A6, A8 dhe dy motor BMW 1200 GS, motorat të shtrenjtë. Çfarë mund të themi për kapjen e tyre dhe për deklarimet e tyre në polici? Deklarimit pak të një vetëm zyrtar deri më tani e tyre është habia që ata kanë pasur nga operacionin, ndërsa në pjesën tjetër si para oficerë policisë gjyqësore, po ashtu edhe në gjykatë kur ata kanë dalur për masën e sigurisë, kanë heshtur dhe do të vendosin të flasin në një moment të dytë. Pra nuk kemi një përgjigje të tyre, kemi vetëm një vlerësim të masës së dhënë në mungesë, është lëmë po e njëta, arresti me burg, ndërsa përsa i përket të qëndrimit që ata kanë pasur me aktualitetin, kanë bërë një jetë luksoze, kjo e treguar dhe prej automjeteve, po ashtu e dy motorëve të shpejtë marka BMW, ndërsa si u arrit tek gjurmimi i tyre ka qenë targa një automjeti i cili bënte shpesh Elbasan Çerret dhe gjurmimi i këtij automjeti më pas edhe përgjimi i telefonatave ka zbuluar vendodhjen e cila ishte në katën e katërt të kompleksit turistik në Çerret dhe prej 2 muaj ata ndodheshin aty me familjen, çka ka bërë edhe pamundësinë e reagimit kundër operacionit pasi kishin bashkëshortë, prindrit dhe fëmijët, por edhe faktin që nuk e kanë pritur. Nuk jetonin në një banesë, kishin 2 banesa të ndara në të njëjtin kat, ndërsa në momentin e arrestimit ata kanë shfaqur vetëm habi dhe janë dorëzuar. Provat materiale më të rëndësishme që ka policia sot në dorë janë disa dokumenta të cilat përmbanin edhe deri diku skicat e operacione, por edhe të antarëve të përfshirë dhe ato po kalojnë gjitha në filter, po ashtu edhe dy telefonat celular ku kishin komunikimet e fundit, televizje, mënyrë si jetesës, por edhe kontakteve me botën e jashtme. Pasi duhet them një pjesë e madhe grupit është kapur, po ka ende pjesëtar të grupit të pakapur, po më e rëndësishme si operacion është edhe gjurmimi i parave, pasi e gjithë shumë e grabitur në më shumë se sa 7 grabitje spektakolare të blindave apo të bankave të nivelit 2, edhe po të këndashur t'i hargjojnë gjithë antarët e grupit si hargjojnë do të në kaq pak kohë. Si që tha dhe kolegu Zhabina, të dhënat janë në zone Gramshit që mund t'i kemë shirë. Ku po kryet operacioni është, aktualisht është në Shqipërinë e Mesme, aty ku ndodhe edhe baza e këti grupi, apo e këtyre dy antarëve më të rëndësishëm, apo katër më të rëndësishme, pasi si Aleksi, Talo, po ashtu Klementi dhe Eldi janë që të katërt nga qyteti Elbasanit. Se u konsiderua operacionit të fundit, kur kemi në kërkim dhe dy persona tjerë, Talo Çela dhe Aleks Pepa, dy personazhe të njohur nga strukturat e policisë dhe Aleks Pepa i akuzuar dhe për grabitjen e parë brenda aeroportit të Rinasit me Bencin Vishnje brenda aeroportit. Çfarë po ndodh? Pse i kanë konsideruar të fundit? Jo vetëm me Bencin Vishnje, por edhe me parukët, edhe me veshjen kamuflar si punëtor i shërbimit, por është konsideruar e fundit për sa i përket edhe të dhënave që kanë grupi hetimor për praninë e tyre, pasi për Aleks Pepën dyshimet kanë qenë gjithmonë që ai është jashtë territorit Shqipërisë, në Romani ka pasur informacione, janë bërë kontrole her pas here, nuk është gjendur. Ndërsa i fundit është për shkak se pa praninë e Klementit dhe Eldit askush nuk mund të bëjë një grabitje, por nga ana tjetër nuk është vetëm territori shqiptar i prekur nga ky grup, është Kosova po ashtu, është Greqia. Kur thoni nuk është i prekur, keni parasysh që kanë kryer grabitje të tjera, vepra të tjera kriminale, për çfarë keni parasysh kur thoni? Baza apo krimi i këtij grupi nuk është territori shqiptar, është i importuar, ka ardhur nga Greqia. Dhënat janë se kanë bërë edhe në Kosovë grabitje me pjesëmarrjen e një numri më të vogël se ç'veprojnë në Shqipëri, por edhe me kosovar të tjerë kanë kryer grabitje, po ashtu dyshohet se kanë pasur dorë edhe në një prej grabitjeve më spektakolare që kanë ndodhur në herë, është një dyqan diamantesh në Maltë, por edhe kjo është në letër këmbim ndërmjet autoriteteve të Maltës dhe prokurorisë. Në çfarë viti është kjo ngjarje? Aktualisht pakut Malta është para në argun kohor të 2 viteve është grabitur një dyqan diamantesh dhe argjendarie ndërmjet kryesorëve të Maltë, ku dyshohet që pjesëtar të këtij grupi kanë Pjesëtar të këtij grupi atje.
Pra me cilin prej tyre apo s'kemi një dyshim konkret, cili prej antarëve të grupit. Po shende herët për të folur për ata të cilët kanë qenë në liri dhe në hargun kohort të këtyre dy viteve. Çfarë kanë deklaruar vëllezërit Çala përpara policisë dhe para oficerëve të policisë gjyqësore apo? Kanë dhënë vetëm generalitetet dhe habin se si janë kapur pasi mënyra se si ata ruheshin dhe veproshin. I pati dhënë siguri, por përgjimi telefonatave, targa një automjeti për të përdorur nga dy vëllezërit Çala, që ata lëvizin shpesh ndërmjet të kryeqytetit, Elbasanit, Çerretit, Durrësit. Në pronësi të kujt ishin automjetet? Një për automjeteve me targën shqiptare është në pronësinë të njëjtë afërmit të vëllezërve Çala, çka ka çuar dhe në identifikimin e tyre. Në 11 muaj, ku ishin strehuar, ku dyshohet ishin strehuar vëllezërit? Çala. Elbasan, Gramsh, Durrës, Çerret, Tiranë, në zona periferike, në zona me pak popullsi, por edhe pallatet të cilat kishin njerëz, nëse mund të themi, deri diku të panjohur mes tyre. Për Talo, Çelën dhe Alex Pepën, çfarë po bëhet në dijenjen tënde nga strukturat e hetimit dhe nga strukturat policore për kapjen e tyre? Një punë e cila vazhdon, nëse do të ketë apo jo rezultate të shpejta mbetet për të parë, nga ana tjetër gjithë informacioni i cili ishte serviruar në ato rrugë, nëse mund të themi me burime, ishte kapja e Lex Pepës, por gjithsesi ndodhi kapja e Klement dhe Eldi Çalës. Pra, por operacioni ka nisur për Lex Pepën dhe ka përfunduar tek vëllezri Çala. Vëllezri Çala, që të kemi edhe reagime. Do dhënat paraprake ka qenë kapja e Lex Pepës dhe strehimi i tij, por ka përfunduar në gjetjen e Klement dhe Eldi Çalës, cilët për hirs vërtetës vetëm pamjen që kishin edhe për publikun edhe për uniformat blu. Ishin fotot e timsit të 4 e 5 vite më parë, çka kanë një fizionomi krejtë ndryshme nga ajo pamje që kanë sot. Po Shabina? Informacioni që ka ardhur të paktën në rrugë jo zyrtare në adresën e gazetarëve ka qenë që policia ishte në aksion pasi kishte identifikuar vendodhjen e Alex Pepës. Ky është informacioni i dal gati 2 ose 3 javë më parë, sigurisht që ndoshta ka qenë edhe një vetë themi një loje policist ndoshta për të lozur me informacione, por sigurisht që arrestimi... Pra fokusi kanë qenë vëllezrit Çala, ndërkohë ka dalë informacion për Alex Pepën, kështu që operacionin ndërkohë është duke vazhduar për Talo, Çelën dhe Alex Pepën, por sigurisht që Alex Pepa ka një veçanti pasi në një farë mënyrë edhe ka vepruar i pavarur nga pjesa tjetër e grupit. Do më thënë nuk kemi informacion të sakt që Klement dhe Eldi Çala apo Admir Murataj të kenë qenë përfshirë në ngjarjen e 2016-s. Nuk kemi informacion të saktë. Nuk kemi informacion zyrtar, pasi duhet të thënë që Alex Pepa ka përfunduar i pandehur i vetëm në gjykatë për atë ngjarje. Po, do të thotë që nuk ka arritur të identifikojë person tjetër i cili ka qenë i përfshirë në këtë ngjarje. Si janë përfshirë të gjitha ngjarjet në një hetim? Ndoshta janë përfshirë në një hetim për pasi prokurori ose grupi hetimor që u mor me këtë çështje ka qenë i fokusuar vetëm te këto ngjarje, kështu që prokurorët e kanë parë të arsyeshme që ti bashkojnë këto ngjarje dhe të ketë vetëm një prokuror i cili po merret me çështjen hetimore ndaj këtij grupi ose këtyre grupeve. Por duhet thënë që Alex Pepa ka përfunduar i vetëm i pandehur në këtë proces, me çdi është i pezulluar për shkak të ligjit pasi nuk është bërë i mundur njoftimi i tij dhe pas 2 ose 3 muajsh rifillon procesi gjyqësor dhe ai mund të përfundojë i dënuar në gjykatën e posaçme për ngjarjen e 2016-s. Nuk kemi informacion tjetër që të paktën edhe në verifikimin e masës sigurisë i cili është bërë në të paktën sipas dosjes hetimore që ne kemi pasur në dispozicion, në asnjë rresht të asaj dosje nuk kemi të parë të përfshirë emrin e Alex Pepës. Në fakt, emrin e Alex Pepës. Kështu që duhet parë edhe veprimtaria e Alex Pepës, duke qenë që mund të jetë në Shqipëri, por edhe mund mos jetë në Shqipëri pasi Alex Pepa është nga Elbasani. Është nga Elbasani. Vëllezër Çala nga Elbasani. Talo Çela është nga Elbasani, thuaj se janë në të njëjtën zonë që veprojnë. Është një grup që vepron në të njëjtën zonë, por ne nuk kemi një informacion zyrtar apo të paktën nga ajo që na është serviruar nga prokuroria, të paktën në atë pjesë dosjes që ne kemi.
Nuk kemi parë emrin Alex Pepës të përfshirë në ndaç në ngjarjen e 2015-s, 2017-s apo 2019-s. Por sigurisht, duke qenë që ky grup vepron në zonën e Elbasanit, por edhe nga mënyra se si është bërë grabitja 2016-s, e cila ngjan me grabitjen e 2019-s, i ka çuar prokurorët dyshojnë që Alex Pepa mund të jetë i përfshirë në këtë grup dhe sigurisht veprimet e timore për këtë çështje veprojnë, por ajo e vazhdojnë, por ajo çka i bën hetuesit të më mirë le të themi që kanë hasur mjaft vështirësi, është hetimi pasuror. Po kaq lehtësisht mund t'i takoni familjarë dhe të jetoni me ta, nuk kishin frikë se mund të dekonspiroheshin, pra Klement Çala me fëmijët, Eldi po ashtu me bashortet? Sigurisht, por të thash, është një grup i strukturuar dhe projnë në mënyrë mjaft të strukturuar, pasi duhet të themi... Si pas banorë në faqin ndërpres, kishin ardhur në këtë palat nga data 12-13 mars. Që lëviznin shumë në për ndërtesa, në për banesa ndryshme, zona ndryshme, për lëvizur shpesh, këshu që umdin edhe gjurëmët e tyre. Umdin gjurëmët e tyre në krasi me policin. Po ajo që ka duhet të them, është që ky grup kishte një mënyrë mjaft të specializuar në rekrutimin e personave të cilët merrnin pjesë. Çfarë do të thotë specializuar? Dua të them një detaj i cili e kam mësuar nga grabitja e 2017-s, ku ishin përfshirë edhe mjaft ish efektiv të ushtrisë. Po, ish komando. Ish komando. Ma dje njëri prej tyre foli, pastaj familja e tij u kërcënua. Sigurisht. Para jo çfarë dua të them është që një ndër këto komando, pasi u hoq nga puna, nga ushtria, sigurisht që filloi edhe të kishte edhe veset e tij, jo kumar, jo borxhe. E vërtet. Sigurisht që këta persona e kishin pikasur këtë njerëz që ky kishte këto probleme, edhe e kanë rekrutuar duke i thënë që ne do të paguajmë borxhet tua. Kupton? Ti paguonin borxhet. Borxhet, do të thotë që këto kishin informacion për çdo person që rekrutonin. Merrin informacion para prak. Merrin informacion para prak, sigurisht që dhe mënyra pastaj për të rekrutuar ishte mjaft e lehtë pasi... Por ata kishin rekrutuar dhe punojës të security, të shoqërive private të sigurisë. Po, si Fation Gjyliu nga Lushnja. Nga Lushnja, ishte më thjesht për këta persona pasi dje që paga e këtyre e security është e papërfillshme dhe është mënyra më thjesht për t'i bërë pjesë të bandës. Por sigurisht është edhe më thjesht, por kanë dhe më pak kosto pasi mund t'i gënjesh me pak para në raport me atë që ti grabit. Por do vazhdojmë pas pak, pas një hapësirë publicitare me kolegun Rusta për detajet e tjera dhe për pyetjen më të rëndësishme. Ku janë parat? Janë djegur parat, si që pretendoj ministri i brëndshëm Sandër Leshaj në vidin 2019, apo parat janë të fshevra? Kthehemi pas pak. Rikthehemi sërish në studio. Për detajet e tjera, për zhvillimet e fundit nga mega operacioni policor ku u arrestuan dy vëllezrit Klement dhe Eldi Çala, shumë të kërkuar prej shumë vitesh në Shqipëri dhe Klement Çala një personazh i njohur dhe në shtetin grek. Me kolegun Arsen Rusta do doja të ndaja shqetësimin i cili është dhe një pikë pyetje që bëhet në këtë rast. Ku janë parat, Arsen? Janë djegur, si që pretendoj, ministri i brëndshëm Sandër Leshaj, apo janë fshehur diku nga ana e pjestarve të grupit të strukturuar kriminal? Bëhet fjalë për shumë parat. Paktën në vitin 2019 u fol për një shifër prej rreth 6.2 milion euros. Në fakt, po t'i kthemi pak kronologjisë dhe pamjeve, kemi një fugon që na digjet në periferit Kamzës dhe në një tunel ku gjenden mbetjet e një fugoni të djegur. Një fugoni tjetër? Po, një fugoni tjetër. Ishte loj për të fokusuar për kontrolet e policisë. Asnjë para, ky grup nuk funksionon me djegje parash. Ky grup qëllimin ka pasur parat dhe ata parat i kanë marrë dhe i kanë darë mes tyre. Ku ndodhen sot parat, ne e kemi parë edhe nga Fation Gjiliu, për shembull në qytetin e Lushnjës, në tapetin, mos gaboj, në dyshemes e ti, në Lushnjë, ishte vendosur një pjesë në shtresën e dërasave poshtë, kemi parë tenxheret.
Nga ana tjetër kemi parë sasi erë është të gjetura në xhepat e të arrestuarve më herët në përqendra tregtare. Kemi së fundmi rreth 130.000 euro, por paratë janë në duart e personave që kanë marrë pjesë në atë dhe në ato grabitje, pasi grabitjet janë shumë, ata i kanë ndarë mes tyre. Po paratë janë shumë, paratë sekuestruar deri tani siç tha kolegu Zhapina, janë shumë pak, është një vlerë tepër e papërfillshme krahasuar me vlerën totale. As 10% e vlerës totale, por gjithkohës vështirësia më e madhe, jo vetëm për autoritetet shqiptare, por edhe në botë është gjetja e parave. Gjithmonë mund të gjesh autorët apo autorin e dyshuar, por paratë është shumë e vështirë. Nga ana tjetër ka edhe një procedurë e cila komplikon nxjerrjen e tyre jashtëpërdorimit, pasi bankat funksionojnë me kode për sa i përket një sasie apo një peshe, një thesi, por jo çdo kartë monedhe veç e veç numri serie, çka e bën edhe të vështirë nxjerrjen e tyre jashtëpërdorimi. Paratë ndoshta gjatë ditëve mund gjendet edhe një sasi tjetër, por kur nuk do gjendet sasia totale e grabitur, pasi ndërkëto po të nisemi grabitjet po hynë në arkun e 4 viteve, 5 viteve, pasi grabitja e parë daton shumë herët, ndërsa grabitja e fundit daton rreth një vit më parë. Është jetuar gjithë të periudhë, është haxhuar para, janë paguar informatorë, janë paguar struktura policie, janë paguar zyrtarë që i kanë toleruar qarkullojnë. Ka informacione për këto pagesa, ka dyshime për këto pagesa? Po ta shikojmë, hera e fundit që ka pasur një vendodhje të Klement Çalës, ka qenë në zona e liçenit. Liçenit that, po. Liçenit that. Nga liçeni that u zhduk pa gjurmë. Ai ishin dhe shtëpin aty, jetonin në shtëpi. Ai ka jetuar në kryeqytet, po. Ai ka jetuar, u deshën disa muaj të shkojë në Qerret. Gjithë të periudhë, ai nuk ka sado i kamufluar, sado i fshehur, ai ka jetuar. Paka shumë thonjë za, nëse do donte ose do tishte vullneti maksimal për ta kap, mjafton dhe një karantin për ta dhe do të kapeshin, si që jemi me ditët e karantinve sot, kur rrugë e rrugica janë boshatisur dhe mjafton të t'i dish adresat i gjurmosh i gjenë. Por gjithsesi, operacioni vazhdon dhe të shohim çdo të bëhet me paratë. Nga ana tjetër, e mira, apo lajmi mirë është se ky aktivitet është rikthyer në punë, aktiviteti i dërgimit të parave. Aktualisht aeroporti i Rinasit ka një tjetër procedurë të transportit vlerave monetare, por një grup kaq i fuqishëm dhe kaq i strukturuar dhe kaq profesionist nuk ekziston më në Shqipëri. Po Zhapina, ka dhe një version tjetër për mënyrën se si grupet kriminale të ngjashme si këto veprojnë edhe jashtë vendit dhe nuk dhe ka dyshime që mund të ketë vepruar edhe njëti grup. Ka një version të tillë që duke qenë që një Talo Çela apo Alex Pepa nuk janë kapur dhe veprimtarin kryesor Alex Pepa e ka në Bullgari apo edhe në Rumani, ka dyshime që edhe parat mund të jenë dërguar jashtë vendit, menjëherë sapo janë grabitur. Janë dërguar jashtë vendit. Jashtë vendit menjëherë sapo janë grabitur. Sigurisht që duhet thënë që pjesa më e madhe e grupit janë kapur gati, nuk e di, 2 ose 3 javë pasi është kryer grabitja, mendoj. E fundit, po. Po, kështu që kanë pasur kohë mjaftueshëm për të lëvizur parat. Mënyra se si Alkon Bengazin i penduar, i cili le të themi zbërtheu dhe mekanizmin e funksionimit. Po, ndërkohë që ishte shumë vonë kanë përshtypjen për të pikasur parat. Mënyra si funksionon grupi është që ose grupe të ngjashme, pak nga informacionet që ne kemi apo dhe diskutimet që bëjmë her pas here me prokuror apo hetues, është që parat dërgohen jashtë vendit. Ndërkohë që në këtë rast Alex Pepa vepronte në Bullgari ose Rumani. Po këto fshihen në Bullgari Rumani për të humbur gjurmët e parave. Këto para çohen jashtë shtetit dhe merren para të tjera duke humbur gjurmët e serive. E kuptoj. Serive të parave, kështu që kthehen në Shqipëri në një shifër më të vogël se ndoshta grupet kriminale atje kërkojnë përqindjen e tyre, duke qenë që çohen 1 milion euro, 10% është tarifa e atij grupi ose 20%, ndërkohë që në Shqipëri vijnë 800 të tjera duke humbur gjurmët edhe le të themi edhe të numrit serive, duke qenë që është edhe kjo legjenda që parat mund të gjenden nga numri i serisë. Ju keni intervistuar edhe ju dhe zoti Rusta, kolegu Rusta, vllajna Admir Muratajt, i cili në momentet e para foli se Admiri ishte trastuar nga shokët e tij. Nga shokët e cilët ai nuk i njihte në ato momente, por në rast se nuk do funksiononte policia për identifikimin e tyre, ata do punonin vetë për t'i gjetur.
Pas kapjes vlezërve Çala, ditën e njëjtë, gazetari I emisionit Uniko, Valdi Gjini, kontaktoi me Can Muratane, apo Ilir Muratak, I cili për të marrë një vendim, çfarë mendonte ai për kapjen e vlezërve Çala dhe a kishte ai një akuzë konkrete ndaj tyre apo çfarë ndoste me ta? Fillimisht premtoi se do fliste dhe më pas refuzoi të përgjigjesh në telefon. Si mund ta komentoni ju këtë fakt? Sepse ju e nisim me ty Xhevi dhe pastaj me Pseni. Mendoj që bashkëpunimi mes Admir Muratit dhe Klement Çalës në këtë rast nuk ka më dyshime pasi por dua të them që deklaratat e vllajt Admir Muratit kanë qenë bërë në një situatë mjaft të nxehtë ndoshta në fillim. Sigurisht që por nuk di se si ta komentoj pasi duke qenë që ai ka fillimisht ka dashur të flasë më pas dhe ja ka akuzuar, ka thënë ai u tradhtua nga shokët, ka dyshime që ti e vrar nga shokët. Më pas kur pyetet për këtë refuzon të flasë. Po sigurisht po mund të them që ka dhe një kallëzim të bërë nga Can Murataj nëpërmjet avokatit të tij në ish prokurorinë e krimeve të rënda, i cili është adresuar në kallëzim ndaj policisë së shtetit, e cila ka marr pjesë në aksion ku mbeti I vrarë edhe në aksionin 9 prillit. 9 prillit ku mbeti I vrarë dhe Admir Murataj ka bërë një kallëzim që në një farë mënyrë edhe të zbulohen personat që kanë marrë, policët që kanë marrë pjesë në aksion atë ditë. Kështu që interesi ishte për të zbuluar policët për mbetet për të parë këto deklarata, pasi deklarata e tij për duke qenë që u tradhtua nga shokët me kallëzimin e bërë në prokurorinë e krimeve të rënda nuk përputhen shumë. Arsen, pse Can Murataj refuzon të flasë dhe të jap një sqarim? Sepse vitin e kaluar ai ishte I hapur për mediat për të dhënë çdo lloj sqarimi. Në fakt, unë kam pasur mundësinë së bashku me kolegun Xhabina ta intervistojmë, të jemi në banesën e tij, ka hapur. Vitin e kaluar, po. Po, vitin e kaluar. Është për të kuptuar qëndrimin e tij pasi nëse ka dhimbje ai ka humbur njeriu më të afërt, vllajin, por mos haro që pas çdo deklarate që mund t'japi Can Murata ai është subjekt për të thirrur e rithirrur apo pyetur e ripyetur pranë grupit hetimor pasi konsiderohet një dosje pambyllur, nuk do të thonë këtë dosje edhe 10 vjet tash mund të ketë hapësirë për hetim. Dhe Can Murata nuk është një person I cili nuk ka ditur asgjë. Ai ka ditur çfarë do të thotë nuk ka ditur asgjë. Ai ka pranuar gjithmonë një qëndrim. Për mua Admir Murata I shpreh Cane është një hije, por nuk kishte ai kryesori I gjithçkaje, ishin të tjerë persona dhe ai këtë e ka thënë fillimisht, tani e refuzon të flasë, ndoshta është qëndrimi I tij. Mos harrojmë që aktualisht janë edhe në një pjesë ku quhet hetim pasuror, një hetim I cili zgjatet për ta, kallëzimi penal e bën për vrasje në kalim të kushteve të vetëmbrojtjes për efektive policisë, ai hetim tashmë është pushuar. Ajo çka un lexoj tek Can Murata është dëshira për ta mbyllur këtë histori dhe për mos ti vazhduar më. Por gjithsesi do të shikojmë si do të shkojë hetimi pasurisë nga ana tjetër e ka vllain tjetër I cili për të mos vazhduar më thoni që deklaratat publike, por nga ana tjetër përballë drejtësisë ai ka vllain, është ka vllain tjetër. Është Aleksandër Murata I cili kërkon pafajsinë në gjykatën e apelit pasi ditën kur ai akuzohet për këtë grabitje, për gjithë këtë ngjarje apo bashkëpunim, ata dokumentojnë të paktën sipas versionit tyre me pamje filmike, me çelizat e celularit, me dëshminë e dentistit që Aleksandër Murata ka qenë tek dentisti. Ka qenë avokati dentisti të paktën për gjykatën, ky version nuk është pranuar dhe ai është dënuar, por vazhdojnë të kërkojnë pafajsinë. Nga ana tjetër prania në 9 prill. Askush, asnjë fajtor nuk e pranon fajsinë e tij në një krim. Prania në 9 prill para një fakti që psikologjikisht asnjëri prej tyre por nga ana tjetër pranon që ka bërë një vepër penale, ë. Nga ana tjetër kemi praninë pavarësisht provave të pakontestueshme për shumë subjekte dhe shumë qytetarë të përfshirë në ngjarje të ndryshme kriminale, jo vetëm për këtë po flasim. Po kemi praninë në 9 prill të Admir Muratit, e cila deri diku e ç'bën qendrimin që mban Ca
Albania, pasi prania Admir Muratajt në mes, si ai fatkesisht ngeli viktim, por prania e tij në pjesë të këtij grupi fakton atë që policia ka thënë apo prokuroria ka thënë gjithmonë që Admir Murata ishte i pranishëm. Por gjithsesi ajo çka është pak e rëndë është të paktën shpresojnë të ketë ndryshuar. Të gjitha këto grabitje, të gjitha këto lëvizje janë bërë në hundër në uniforma blu, nuk janë bërë këto në ajër, janë bërë në mungesë të disa pistonave që duheshin tek porta e aeroportit të Rinasit, e cile unë kam raportuar, ju po ashtu kolegë tjerë e kanë denoncuar, mbahej gardi aeroportit të Rinasit me një drynë 1000 lekë. Po këtu nuk është vetëm përgjegjësia e policisë, hym ke një përgjegjësi. Shumë institucioneve të cilat këtë herë duket se kanë reaguar, po ende po ti shikosh mënyrën se si transportohen para të rrugëve, ka hapësira që mund të krijojnë grupe të reja kriminale dhe duhet të jenë vigjilent. Ka vepruar për 6 vite duke kryer grabitje spektakolare në Shqipëri, sepse duhet thënë që historia e këtij grupi fillon le të themi me bandën e famshme të babagjyshve të Ilir Kupës, i cili u kthye nga u arratis nga Greqia së bashku me Admir Murataj, çka do të thotë që ata ishin një pjesë e një grupi, por sigurisht që Ilir Kupa u arrit të arrestojë në 2014, por që pjesa tjetër e grupit pati vazhdimsinë e tij, duke kryer pastaj grabitjet më spektakolare 2015, 2017, 2019, le të themi pa u goditur dhe pa i hyrë gjem në këmbë. Do të thënë janë grabitjet më të kushtueshme në 30 vitet e fundit në vendin tonë. E thash rreth 12 milionë euro të grabitura. Një pyetje të fundit për të kaluar tek një temë tjetër shkurtimisht. A mendoni se duke qenë Alex Pepa jashtë dhe Talo Çela jashtë, grupi mund të riaktivizohet me rekrutim të personave të tjerë për të kryer grabitjet të tjera? Sigurisht që Talo Çela dhe Alex Pepa vetëm shkurtimisht. Po, shkurtimisht janë le të themi të fundit të grupit, mendoj unë. Pa u arrestuar dhe këta dy persona, mendoj që grupi do të ketë një reaktivizim të vetëm pasi është e vërtetuar që grupe të tilla të paktën godasin një herë në 3 vite. Kështu që mendoj që nëse këta dy persona nuk vijnë para drejtësisë, dyshoj fort që do të ketë përsëri një grabitje të tillë. Arsen, në nivellet e mëparshme, jo. Pastaj vjedhje me dhunë, vjedhje me armë, argjendari, pika, këmbimi, supermarkete, markete, karburante, nuk ka nevojë as për Alex Pepën, as për Talo Çelën. Me një kapuç, me një thik, i kanë bërë, do i bëjmë. Në nivellet e mëparshme, nuk besoj të blindave, të aeroportit, të bankave, është pak e vështirë. Por gjithsesi, ka vende ende për të rregulluar sigurinë dhe rendin publik edhe në këto transporte. Kishte një reagim kolegu Zhabin. Nuk mendoj që këta dy persona janë aty ran kriminalësh që do të shkojnë tek një argjendari dhe të vjedhin tre varse florir. Jo, a këta nuk janë, po dhe është vështirë që këta ti mësyn nga e para aeroportit të Rinasit apo një autokolone të Tiranë-Rinas me para. Okay. Ne do kalojmë një temë tjetër. Planin e masave dhe aktin normativ të qeverisë për kufizimin e lëvizjeve. Ne kemi ndjekur nga afër situatën në Burgun 313 dhe masat e marra nga Ministria e Drejtësisë dhe Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve për të gjitha institucionet e burgjeve në Shqipëri. Çfarë është kufizuar konkretisht dhe çfarë masash kanë marrë në mënyrë që të evitohen kontaktet e të burgosurve dhe të para burgosurve me ambientet e jashtme. Ndodhemi në ambientet e jashtme të IEVP 313 këtu në kryeqytet. Në derën ku zakonisht zhvillohen futjet e familjarëve për të kryer takime me të burgosurit apo të para burgosurit, si dhe sjelljen e ushqimeve, prej disa ditësh janë dy njoftime të rëndësishme. Një njoftim i parë i cili bën me dije se takimet me të burgosurit tashmë janë ndërprerë. Gjithashtu, thuhet që lejohet futja e ushqimeve vetëm nga një antar i familjes nga e hëna në të premte jo më vonë se ora 13. Në njoftimin
e më sipër thuhet se të gjithë personat do duhet të jenë të pajisur me maska mbrojtëse dhe masa të tjera mbrojtëse. Në të kundër, me shumë keqardhje thuhet në njoftim, nuk do lejohet të futet asnjë familjar. Nga brenda burgu 313 na bëhet me dije se ushqimi i cili sillet nga familjarët dezinfektohet dhe mbahet në paravomat e burgut për rreth 3 orë dhe më pas ju kalohet të burgosurve. Kjo është pak a shumë situata në të gjithë IEVP-t e vendit pas urdhrit të kryeministrit dhe aktit normativ për të parandaluar dhe themi çdo kontakt nga personat e jashtëm me personat e burgosur, si dhe për të marrë masa mbrojtëse në kuadër të planit të masave kundër COVID-19. Si që pat ishin këto masat e ndërmara në kuadër të aktit normativ të qeverisë për kufizimin e lëvizjes së qytetarëve, por dhe takimit të burgosurve me pjesëtarët e familjeve të tyre. Arsen, çfarë mund të themi për gjykatat, si po zhvillohen masat e sigurisë në gjykata? Thuaj se janë të ngrira, të paktat proceset që janë ato me afatet, kërkesat penale apo masat e sigurisë për ata që arrestohen apo që mbaron afati para burgimit. Pjesa tjetër, proceset normale janë të ngrira, mbetet për të parë sa do të zgjas, por me sa duket nuk do të jetë fort e lehtë edhe për të rikthyer në normalitet proceset apo gjykatat për gjatë këtij viti. Përsa i përket masave të në sisteme burgjeve, në vlerësimin tim janë masat duhura, ndoshta mund të ketë edhe masat tjera, pasi imaginoni nëse dikush infektohet në një IEVP, në një burg apo në një paraburgim, është pa shmangshme infektimi të tërve, yes. Pastaj çka do të sillte një kosto mjaft lartë. Sigurisht janë masa për t'u vlerësuar dhe ne në munduam që të përcillnim një informacion utilitar për të gjithë familjarët e të burgosurve për të kuptuar se cila është procedura dhe se si funksionon tashmë brenda burgjeve në takimin e tyre me të afërmit apo edhe në përcjelljen e ushqimit në brendësi. Xhevi, çfarë mund të themi për rolin e Ministrisë së Drejtësisë dhe për urdhrat dhëna dhe sugjerimet që ka dhënë dhe për prokuror apo për gjyqtar për masat e sigurisë. Urdhri i ministrës së drejtësisë Gjona i ka qenë deri diku i justifikueshëm në një situatë tillë, por sigurisht që ai ja ka nisur tre institucioneve, Këshilli i Lartë Prokurorisë, Këshilli i Lartë Gjyqësor, por edhe prokurorët përgjithshëm. Përmban thelbi i urdhrit është që këto tre institucione të nxjerrin politika ose udhëzime ku në një farë mënyre të detyrojnë gjyqtarët dhe prokurorët që me aty ku i lejon ligjit të nxjerrin masa sigurie jo me burg, arrest shtëpie ose dënim alternativ, aty ku është mundësia dhe lejon ligji, por sigurisht që ky urdhër i ministrës së drejtësisë sipas Këshillit lartë prokurorisë dhe Këshillit lartë gjyqësor ka qenë i adresuar gabim të paktën tek këto dy institucione, pasi nga komunikimi që un kam pasur me këto institucione është që Këshilli i Lartë i Prokurorisë nuk mund nxjerr udhëzime të tilla, pasi merret me menaxhimin e karrierave të prokurorëve. E njëjta gjë është thënë edhe nga Këshilli i Lartë Gjyqësor, që është në pamundësi ligjore për të udhëzuar gjyqtarët që të nxjerrin vendime të caktuara për çështje të caktuara në mënyrë që të mos kemi kaq shumë burgosur në burgjet shqiptare, pasi janë diku tek 6200 të burgosur, 2600 janë të dënuar dhe 2600 të tjerë janë, më fal, 5200, 2600 të tjerë janë në masë sigurie. I vetmi institucion që ka reaguar ka qenë prokurori i përgjithshëm, por edhe ai me disa ditë vonesë. Çfarë ka? Uzimi ka qenë reagimi. Uzimi ai uzon prokurorët e rrethave që aty ku është mundësia të aplikohet me masa sigurie alternative përveç burgut në një situatë tillë ku ndodhen burgjet shqiptare, pasi duhet thënë që nëse do të kemi persona me Covid në burgjet shqiptare është një minë me sahat. Janë mersi shumë burgosur, por duhet thënë që janë dhe një 4050 policë të cilët shërbejnë në burgje, që do të thotë që dhe ata janë të ekspozuar ndaj një situatë të tillë. Por megjithatë,
për ta mbyllur, mendoj që do duheshe një reagim më gjithë përfshirës nga ana Ministrisë Drejtësisë, çka do të thotë që do të kishim një uzim ose më mirë të një prioriteti i këtij momenti është COVID-19, çka do të sillte një bashkëpunim mes kryeministrisë, Ministrisë Drejtësisë, por edhe prokurorit përgjithshëm për të bërë të mundur hartimin e politikave në mënyrë që në burgjet shqiptare mos ketë kaj shumë persona të burgosur dhe ata që rrinë në paraburgim. Duhet thënë që masa e sigurisë marrë nga gjykatat shqiptare, por edhe ajo që kërkohet nga prokuroria, thuaj se në 99% të rasteve është arrest me burg. Po Byzylugu funksionon si masë alternative, çfarë po ndodh? Ligjërisht funksionon, por aktualisht nuk kemi masa të tilla që aplikohen, pasi ka një problem me tenderin e për artuar nga Ministria Drejtësisë, që ka do të prej gati 2 vitesh, ndoshta. Pra nuk është se mund të aplikohet kjo masë? Ndoshta mund të aplikohet në pak raste, pasi me çdim, me që kemi informacion, është që nuk ka bërzylyqe për gjithë, dhe sigurisht që më pas aplikohet me masa sigurie, arrest me burg, apo arrest shtëpie në rastin më të mirë. Unë ju falenderoj që ishit me mua në studio. Arsen, faleminderit që ishe ftuar emisionin Uniko. Shikues të nderuar, javën e ardhshme ne do kemi detajet të reja, detajet pazbuluara më parë rreth historisë grupit të grabitësve. Bëhet fjalë për një personazh identifikuar si bankieri. Me kolegun Eni Ferhati, javën e ardhshme ne do sjellim prova, foto dhe të dhëna të reja. Kush ishte bankieri? Cili ishte roli i tij brenda këtij grupi? Pse ai ju prezantohej qytetarve si bankier dhe cila ishte lidhja e tij me grupin e grabitësve të Qafkasharit dhe grupin e grabitësve të aeroportit të Rinasit? Shihemi javën e ardhshme në orën 21 të hënën. Faleminderit, natën e mirë.